Konfirmohet nevoja për rishikimin e strategjisë kombëtare të mjedisit. Në një konferencë të përbashkët me përfaqësues të Bashkimit Evropian, Qeverisë Qendrore dhe Pushtetit Vendor, është diskutuar mbi strategjinë kombëtare, si edhe vendosjen e prioriteteve mbi menaxhimin e mbetjeve. Në këto kushte, Bashkimi Evropian, përmes shefit të seksionit ekonomik dhe infrastrukturës, François Bejot, për Channel One, konfirmoi se do vazhdoi ta mbështesë Shqipërinë. Ne, si Bashkimi Evropian, kemi kontribuar dhe do të vazhdojmë të kontribuojmë në këtë çështje. Deri tash janë kontribuar 37 milion euro në këtë çështje. Gjithashtu do të vazhdojmë në të ardhmen duke mbështetur në këtë fushë, sidomos në sektorin e ujit dhe trajtimit të ujrave të ndotura. I pyetur nga Channel One se sa gjejnë zbatim ligjet në Shqipëri, zoti François Bejot shpreh se Shqipëria ka ligje të mira dhe se zbatimi i tyre ka filluar të ndjehet. Ka përpjekje mjaft të mëdha nga në Shqipëri për bërjen e ligjeve dhe zbatimin e tyre. Qëllimi i konferencës ishte pikërisht të sjellë në nivel kombëtar disa shembuj të mirë se si qeveria vendore në Shkodër dhe Lezhë ka trajtuar menaxhimin e mbetjeve. Ndotja e mjedisit vazhdon të jetë një burim sëmundjesh, ndërkohë që ka ende shumë për të bërë në ndrejtim të ndarjes së tyre që në burim, çka ka filluar zbatimin kryesisht në dy prej bashkive të vendit.